Kryemadhi tregon pse nuk e mban maskën dhe si e kritikon Ilir Meta. Kryetarja e LSI-së Monika Kryemadhi ka zbuluar se pse presidenti Ilir Meta thotë se kryeministri Edi Rama e ka dhe duhet ta ketë frikë atë. Ajo ka thënë se Rama ka frikë nga Meta pasi gjatë karrierës së tij në politik, çdo gjë e ka nga Meta, si postin e ministrit të kulturës, atë të kryetarit të bashkisë dhe në 2013-ën mandatin e kryeministrit. Më tej e pyetur për rebelimin e saj në lidhje me maskën, Kryemadhi tha se e vendos vetëm kur është afër me njerëz dhe se Meta e kritikon sepse nuk e mban dhe pse bën deklarata të forta në lidhje me koronavirusin. Nuk ka nevojë Ilir Meta ta mbrojmë ne se ai na ka mësuar ne si të mbrohemi dhe si të bëjmë politik. Rama duhet të ketë frikë nga Meta se po të kthehemi pas në histori, çdo gjë që Rama ka marrë në politik ka ardhur si rezultati i Metës. Është bërë 3 herë kryetari i bashkisë së Tiranës nga Meta, kur e propozoi atëherë Fatos Nano. Fatos Nano ishte bërë pishmam se e kishte sjell nga Parisi. Qendresa dhe kurajua që i dha Meta në kohën kur u bë ministër kulture dhe më pas kryetar bashkie, i ka marrë me suportin e Metës. Më pas kemi dhe 2013-ën që Rama, po të mos ishte në koalicion me LSI-n, do e kishte të pamundur fitoren. Ai di shumë mirë tolerancën që ka Meta në qeverisje. Sot ai e kupton shumë mirë këtë gjë. Nuk besoj që Meta ka marrë rolin e opozitës. Ai flet për kushtetutën që është çështje e gjithë Shqipërisë, jo vetëm e opozitës. Unë nuk është se mbaj maskën, thot Monika, por ajo nuk mbahet në rrugë, por kur jeni shumë afër me njerëzit. Iliri më thot ndonjëherë, ç'është kjo kshu pa maskë? Pse këto deklaratat kështu? Po unë nuk jam ekonomist si Ilir Meta dhe as jurist si Basha që të mbaj maskë. Unë kam mbaruar për biokimi.